Tronditet bota e futbolit, ataku kardiak i merjeton futbolistit të njohur, së shpejti do të bëhej baba. Një lajm tragjik ka ardhur për botën e sportit, ataku kardiak i ka marrjetën në moshën 27 vjeç futbolistit Dimitri Roveri, i cili aktivizohi në kategorinë amatore në skuadrën e Kuingetoles gjatë ndeshjes ndaj Kazapolios. 27 vjeçari nuk ja doli do të mban dhe ka ndruar jetë me njëherë sa po kishte mbëritur në spitalin San Rafael të Milanos. A jetonte në Kuingetole dhe ishte i fejuar, javën e kaluar a i njoftoi se do të bëhej baba në muajin shtator. 27 vjeçari gjithashtu punonte si kopshtar dhe pastrues në një shtëpi të moshuarish në Mantova, lajmi trisht ky për të gjithë futbollin italian.